Sali Berisha nuk u paraqit këtë të martë në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit për çështjen e ish kompleksit Partizani, edhe pse i është vendosur masa e sigurisë detyrim paraqitje, i dyshuar për akuzën e korrupsionit pasiv në bashkëpunim. Ai zgjodhi që të përfaqësohej nga dy avokatët e tij, Genc Gjokutaj dhe Sokol Mengjezi. Mbrojtja ligjore e ish kryeministrit kërkoi kohë për të njohur me aktet dhe pas shtyrjes u vendos që seanca të mbahet të mërkurën në orën 14:30. Neve nuk vim këtu që t'na jepet 2-3 orë dhe t'lexojmë 20.000 faqe. E kupton, ne jemi për një proces të rregullt, ne jemi për një avokati, për një mbrojtje efektive, kështu që ne do të presim një herë vendimin e gjykatës. Po ashtu, avokati bëri me dije se ish kryeministri ka kallëzuar në SPAK gjyqtaren e çështjes, për të cilën kërkon edhe përjashtimin nga procesi. Nga ana e zotit Berisha, sot është bërë kallëzim në SPAK ndaj gjyqtarës çështjes për veprën penale shpërdorimin detyrës, pasi vendimi është në shkeljet kushtetutës dhe të ligjit procedural penal. Dhe mbi këtë bazë, ne kemi kërkuar përjashtimin e gjyqtarës Irena Gjoka dhe kemi depozituar kërkesën. Euronews Albania ju drejtua zyrës së shtypit në gjykatën e posaçme, e cila bëri me dije se deri më tani nuk është paraqitur asnjë kërkesë për përjashtim të gjyqtarës Gjoka.